për dekada, Kina ka shërbyer si qendra prodhime të fabrikave të botës. Në vitin 2020, sasia mandrave që prodhoheshin në fabrikat kineze ishte gati sa dy fishi atyre që prodhoheshin në Shtetet e Bashkuara. Pagat e ulta, një infrastrukturë e zhvilluar mirë dhe mbështetja e qeverisë kontribuan në këtë arritje. Ekspertja për çështjet e zinxhirit të furnizimit Rosemary Coates thotë se drejtuesit e bizneseve tani nuk e shohin më Kinën si vend të mirë për vendosjen e fabrikave të prodhimit, por si një rrezik. Ata, sipas zonjës Coates, janë të gatshëm të paguajnë më shumë për ta shmangur Kinën. Drejtuesit me cilët punojnë nuk shikojnë më vetëm përfitimet, por vlerësojnë gjithashtu edhe rrezikun global dhe gjeopolitik. Ajo thotë se ndërprerja e zinxhirëve të furnizimit për arsye të pandemisë së Covidit dhe mbylljes së plotë që vendos nga Pekini ka shtyrë disa drejtues firmash amerikane të ndryshojnë mënyrën se si e shohin prodhimin, duke zgjedhur të punojnë me vende që kanë marrëdhënie të qëndrueshme me SBA-n. Kjo është një politikë që pozon rrënjë të disa prej 21 anëtarëve të APEC-ut. Të dhënat e firmës Bloomberg tregojnë se prodhuesit amerikan të veshjeve, të vetëdijshëm për koston, filluan të largoheshin nga Kina për në Vietnam, Bangladesh dhe Indonezi, edhe përpara se të fillonin tensione tregtare me Pekinin në vitin 2017. Në vitin 2022, administrata presidentit Biden ofroi 500 milion dollar për 5 vite të ardhshme për të ndihmuar modernizimin dhe sigurimin e zinxhirëve të rinj të furnizimit me gjysmë përqyes. We're starting to see the impacts in the data. Kemi filluar të shohim ndikimin e kësaj nisme në të gjithë sektoret, nga pjesët e makinave deri tek elektronika. SBA po importon më shumë nga partnerë si India, Vietnami ose Meksika, dhe është më pak e varur nga një vend i vetëm si Kina. Muajin e kaluar, prodhuesi i gjysmë përqyesve Amkor Technology njoftoi për ndërtimin e një fabrike të re në Vietnam. Firmat Synopsys dhe Marvel kanë ndërtuar qendra të reja të gjysmë përqyesve po ashtu në Vietnam. Firma Nike tani më ka zhvendosur prodhimin nga Kina në Azinë Jugëlindore gjatë dekadës së fundit. Matt Pottinger, zëvendës këshilltar për sigurinë kombëtare gjatë administratës së presidentit Trump, thotë se kjo situatë është rezultat e investimeve amerikane në rajon prej dekadash. Investimet amerikane prej dekadash atje kanë arritur sot në mbi 1 trilion dollar. Analisti për tregtin Stephen Okun thotë se megjithatë jo të gjithë fqinjtë e Kinës janë gati të mirëpresin kompanitë amerikane dhe fabrikat e tyre. Ju mund të dëshironi të krijoni alternativa ndaj Kinës, duke dëshiruar që ta bëni zinxhirin e furnizimit më elastik, por nuk mund ta merrni të gjithë Kinën dhe ta vendosni në Vietnam, Indonezi e as në Indi. Nëse doni të arrini të krijoni një treg të shumë llojit, ka kufizime të natyrshme se sa i mundshëm është ai. Ekspertët thonë se Kina ka shpenzuar vite duke ndërtuar infrastrukturën e saj, grupin e punës dhe rregulloret për t'u kthyer në fabrikën e botës, dhe është vendi më i mirë për të prodhuar mandra që janë për tregun kinez.